Por rikthehemi edhe në studio të ndëruar shikues dhe gjithmonë është kënaqësi kur promovojmë edhe produktet e Kosovës edhe prodhuesit e Kosovës dhe aq më tepër kur ata janë të suksesshëm edhe gjithashtu aq më tepër kur ata janë edhe aq të mirë me punëtorët edhe i bojnë premtimet që i japin edhe publike karshi punëtorëve, karshi atyre me të cilët tek e fundit e ndojnë pjesën më të madhe të kohës edhe të angazhimit apo jo. Dhe është fabrika Meka, pra që kemi folur edhe në të kaluarën në studion e programit të mëngjesit, një kompani e suksesshme e Kosovës që është një ndër të rrallët, nuk e di, që vitin e kaluar për shembull e patëm ftuar për ta dhënë si lajm që ka ndarë rrogën e 13 për punëtorët e vet dhe na ka pas premtuar pronare që do ta ndajë në vitin e pasuesi, më thënë edhe rrogën e 14, na tha që e kishte mbajtur fjalën apo jo. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Është Burim Piraj me ne, pra pronari, drejtori i fabrikës Meka. Kënaqësi që flasim sërish, zoti Piraj. Kënaqësia jonë gjithashtu, faleminderit për ftesën. Edhe fjala mbajtur gjithmonë është sukses. Po normal. Edhe kur është publike normalisht mandej përgjegjësia shumë e madhe. E falenderoj Zotin që ma ka mundësuar ta mbaj fjalën. Vërtet i morën edhe rrogat e 14 punëtorët. Po. Në 2019. Me 15 janar, domethënë kemi bërë lëshuarjen e pagës së 14. Ashtu e kemi domethënë me 15 korrik e bëjmë pagesën e pagës së 13, që llogaritet me 15 janar e lëshojmë pagën e 14, domethënë ka desh Zoti që me sukses të plot të përmbyllim vitin, të kemi zgjerim të prodhimtarisë, të produkteve, të hapësirave prodhuese, shtimit të numrit të punëtorëve dhe gjithashtu edhe domethënë pagesën e pagës së 14. Po jo atë premtimit kur e bëhet vitin e kaluar për shkak që kishim në studio për rrogën e 14. E kishit parasysh që do të kishit sukses në shitje, në prodhimtari apo gjithsesi do ta mbanit premtimin edhe kishit rezerva diku, domethënë për çdo eventualitet. Në bazë të trendeve të shitjes që kishim edhe në bazë të shtimit të rritjes së kapaciteteve, kam qenë diku i sigurt 60-70% se do të arrim një gjë të tillë dhe vërtet ndodhi ajo. Ka qenë produkt i punës së punëtorëve, ka qenë produkt i rritjes së shitjes, ajo e cila neve na ka mundësuar ta paguajmë pagën e 14 që a japim punëtorëve. Ajo domethënë është rezultati i punës së punëtorëve, nuk është thjesht një merite jona. Po është merite edhe jo, është merite juaja në një kënd tjetër, sepse ju i motivoni punëtorët për të punuar, mandej ata, si më thonë, u shpërblejnë me punë juve dhe është një zinxhir, si më thonë, i suksesit brenda kompanisë. Po më tregoni si reagojnë punëtorët, që sa u bë që ndani rrogën e 13? Që 2 vite. Që 2 vite rrogën e 13? Rrogën e 14 që 2 vite. A dhe të 14 që 2 vite? Po, a rrogën e 13 ka ma shumë se 2 vite që ndaj. Po, si reagojnë punëtorët? Si më thonë, sa falenderues janë ata për këtë gjestuar? Normal që janë shumë falenderues. Dhe më thonë se ajo edhe është një motiv shtesë për punëtorët. Gjithashtu ne i kemi edhe disa gjona të tjera të cilat i përdorim për t'ju ofruar të gjithë atyre resurseve humane të cilat i kemi në kompani, t'ju ofruar një komoditet në kompani. Që mos të ndihen në kompaninë tonë sigur me qenë në një kompani të huaj, por në një kompani të vetën. Ne në kompaninë tonë, më thonë, unë si drejtor nuk e përdori atë tonin e zakonshëm që e përdorin shumë, po jemi thjesht shok, jemi miq. Edhe ka drejt çdo punëtor të më drejtohet, pa marrë parasysh se çfarë punë bën. Edhe nuk e çortoj pse më drejtohet, pa marrë parasysh se ku jam. Edhe këtu në studion nëse do të më thirrte, edhe pse kam të shkyqur telefonin pas studios, unë do t'i jap përgjigje, më thonë se e konsideroj çdo vrejtje, çdo punëtori shumë të rëndësishme e konsideroj. Nuk mund të ketë sukses një drejtor nëse nuk ka raporte të rregulluara në një kompani. E dyta që është shumë e rëndësishme është se ne në kompani kemi të gjithë përgjegjësitë të deleguara. Të gjitha përgjegjësitë, unë nuk i kryj të gjitha funksionet e kompanisë. Do të thonë unë merrem vetëm me menaxhimin kryesor të kompanisë, me zhvillimet e kompanisë, investimet e kompanisë, ndërsa të gjithë makromenaxhim, të gjithë pjesën tjetër të punëve e kryen stafi tjetër i cili është, domethënë, përgjegjës për kryerjen e punëve. Po më tregoni zoti Piraj, pse e bëni ju këtë? Pse e ndoni rrogën e 13 edhe tash që 2 vjet edhe rrogën e 14 për punëtorët tuaj? A thjesht e ndjeni një farë lloj, si më thon, përgjegjësie për shkak të kontributit që ta japi për kompaninë, është çështje besimi, është çka është në fakt?
A është diçka që ju i bën të ndjeni mirë? E para është që lidhet me çështjen e besimit. E dyta është se lidhet me çështjen e menaxhimit të suksesshëm një kompanisë. Nëse nuk ka kënaqësi në burimet njerëzore në kompani, atëherë nuk mund kompania të funksionojë si duhet. Ju po thoni që ajo direkt reflekton në punë mandej. Normal, drejt për drejt. Se nëse unë jam i pa disciplinuar ndaj tyre, atëherë edhe ata do të jenë pa disciplinuar ndaj meje. Ka sabotazhe të ndryshme, kompania është shumë e gjerë, përpunimi i ushqimit është një lëmi shumë e gjerë, edhe mund të ndodhin shumë e ndihshme dhe mund të ndodhin gjëra shumë të papritura, edhe nuk duhet një individ i cili është pronar ose drejtori i një industrie ushqimore të jetë i pavëmendshëm. Duhet të ketë kujdes ndaj të gjithëve, ashtu që të gjithë të kenë kujdes ndaj atij individi. Gjithashtu ne në kompani i kemi dy shujta. Ato kompania, domethënë, i mbulon. Është kaftjalli edhe është dreka. Pastaj edhe kemi pushimin 18 ditë, ashtu siç e kërkon ligji i Republikës Kosovës. Po, ata të cilët nuk e shfrytëzojnë pushimin, nuk kanë dëshirë ta shfrytëzojnë pushimin, ne ja u kompenzojmë, domethënë, sa ditë pushimi ka të pa shfrytëzuar të vitit të kaluar, me mjete materiale. Ne ja u kompenzojmë me mjete materiale, domethënë ja bëjmë pagesën e gjithë atyre ditëve të cilat ju kanë ngelur të pa shfrytëzuar. Pra, ju i respektoni jo vetëm ligjet që janë në fuqi, po shkoni për te. Se ligji nuk e thotë të jepet rruga 13 as rruga 14. Më pas edhe kemi bërë edhe sigurimin shëndetësor të punëtorëve. Kemi bërë sigurimin shëndetësor edhe pse nuk është obligim ende nuk është obligim ligjor të ketë sigurime, për shkak të vonesës së zbatimit të ligjit i cili është miratuar në Kuvendin e Republikës së Kosovës, e kemi bërë edhe sigurimin shëndetësor i cili po funksionon, domethënë edhe pse është kompani private, po funksionon dhe ka një kënaqësi të punëtorëve që është shumë e rëndësishme. Po do më jep diçka. Në kompaninë tonë, domethënë nga viti kaluar kemi pas shtim të 10 punëtorëve të rinj. Domethënë total sa jeni për ta? 83 jemi. 83 punëtorë aktualisht. Është shumë e rëndësishme ta cek se asnjë punëtor i vetëm nuk e ka lëshuar kompaninë tonë. Mi morë këtë pyetje që po ta plan t'ju bëj se ikur nga kompania për të shkuar për të gjetë një vend pune më të mirë ose për të shkuar në botën e jashtë. Para se t'ju pyes për atë që po ta plan, po i pyes diçka tjetër, domethënë çfarë mendoni ju për pronarët? E di që ka plot tillë dhe ju njihni plot tillë me cilët sigurisht e bashkëpunoni sepse tek e fundit këtë mallin që ju e prodhoni produktet tuaja i shpërndani atje. Për pronarët që punëtorëve, jo që nuk ja japin pushimin prej 18 ditësh, por nuk ja japin pushimin e javës, nuk i paguajnë asnjë lloj kontributi, thjesht i mbajnë punëtorët pothuajse nuk e di çfarë mund të quhet ndryshe përveç si robër aty brenda me paga gjithashtu shumë minimale. Si mund punojë? Si e mendoni ju këtë punë edhe të punëtorit edhe të punëdhënësit? Nuk mund me qenë kompania e suksesshme. Nuk mund me i pas rezultate të cilat mund t'i arri në qoftë se e bën trajtimin e duhur ndaj fuqisë punëtore të cilën e ka në kompani. Shumë rëndësi të madhe ka suksesi i kompanisë me trajtimin e punëtorëve. Nëse nuk kanë trajtim të mirë fill punëtorët, atëherë nuk do të ketë sukses. Ta marrim si shembull. Nëse në fund vit planifikon ta ketë një fitim neto, ta marrim si shembull 100.000 euro. Në qoftë se do ta kishte një trajtim më adekuat të punëtorëve, unë mendoj se do ta kishte 200.000 euro profitin neto në fund të vitit. Mirë po, ndoshta edhe pa aftësia e vlerësimit të rëndësisë burimeve njerëzore, ndodh që disa të jenë të pavëmendshëm ndaj punëtorit. Domethënë edhe ti hajnë, si themi edhe në popull, hakun e punëtorit apo hakun e punëtorit. Si thon nga i cili jeton i thonë, nga i cili edhe fiton. Unë shpesh herë e cek. Kompania nuk është pronë në individi. Nuk duhet të konsiderojë tillë. Edhe mund mos t'jem. Kompania është pronë atyre të cilët i përfitojnë të ardhurat për mbijetesë. Unë domethënë i përfitoj të ardhurat për të krijuar kushte të mira në familjen time, në kompaninë time, gjithashtu edhe të gjithë punëtorët të cilët janë pjesë e kompanisë, të gjithë i fitojnë të ardhurat e tyre për të kujdesur për të njëjtin qëllim. Çfarë qëllimi e keni ju? Në fakt po më intereson diçka që e thatë edhe po duam me u thellë pak më tepër te ajo që përmendet. Fakti që asnjë prej punëtorëve tuaj i keni pasur më pak tash aktualisht i keni ose jeni në përgjithësi 83 punëtor brenda kompanisë Meka. Fakti që asnjë prej tyre nuk po kërkon një rrugë zgjidhje tjetër, nuk po kërkon një punë më të mirë, kjo tregon që kjo është arsye pse po na ikin plot të ri apo jo vetëm të ri mosh domosdoshmërisht, po plot qytetarë të Kosovës për ta kërkuar një jetë më të mirë, një pagë më të mirë, një rrugë tjetër apo jo tek e fundit për vetë për familje. Po normal kjo është domethënë arsyeja thelbësore, mirë po do të vijë një ditë e cila nuk është shumë e largët kur do të ndryshoj mënyra e menaxhimit,
atëherë kur do të ketë nevojë për kërkimin e punëtorëve, se vetëm kanë filluar nëpër median, nëse përcjellin nëpërmjet Facebookut dhe mediave të ndryshme kërkohen punëtor, kërkohen inxhinier, kërkohen ekspert, atëherë do t'ju hyjë vlera atyre dhe pronarë të ndryshëm të cilët nuk kanë qenë të kujdesshëm kur i kanë pas ekspert në kompani, atëherë do t'jenë tani të kujdesshëm kur do t'a gjejnë një ekspert të cilin do të duhet ta paguajnë shumë më shtrenjtë se sa që kanë pas. Ju nuk e keni drojën që një ditë dikush prej punëtorëve tuaj, dikush prej punëtorëve kryesor, nuk e di, një prorë të një sektori që e keni aty, një nuk e di, teknolog, nuk e di si i keni të ndara pozitat, mund vit thot drejtor, unë po iki në Gjermani, e për cilën ju keni investuar për shembull edhe mund edhe trajnime edhe para edhe shumë kohë. Jo, nuk e kam atë breng se ajo nuk ndodh. Se unë e kam të qartë se ne jemi me një treg të gjerë, nuk bazohem në tregun e Kosovës, por në një treg mbi 500 milion banor, që është tregu evropian, edhe një vend i cili është shumë i lehtë për të lëvizur, prandaj të gjitha ato kushtet që i krijojmë kompani, i krijojmë asisoj që mos të ketë kushte më të mira ku të gjej. Në kompanitë tonë të gjithë që punojmë për momentin e problemin më të madh që po na shfaqet është parkingu. Nuk kemi parking mjaftueshëm se të gjithë punëtorët vinë në makinën tonë. Do të thonë, kemi krijuar kushte që të kenë paga. 80 makina të parkuara aty. Po, që të kenë paga të mira, ashtu që të kenë mundësi të kenë paga për ndërtim të shtëpisë, për të pas një makinë të mirë, për të pas një jetë mirë, të cilën është vështirë ta krijojë diku tjetër. Atëherë ai duhet ta humbë të gjithë ato që e ka këtu që të shkon ta krijon diku tjetër. Ju thatë që bisedoni me punëtorë, sigurisht edhe njëni tashme që janë sigurisht bashkëpunëtorë tuaj të moqëm, janë njëni edhe problemet edhe sukseset brenda familjes, edhe kjo është shumë e rëndësishme për një orë në raport me varcin e tij. Po, si më thonë, a e përcjellni edhe trendin ose rritjen e kostos së çmimeve, së shërbimeve që rriten në Kosovë, edhe krahas saj e bën edhe një rritje ndoshta gjatë vitit të pagës, a e përcjellni këtë? E përcjellim, edhe bëjmë rritje të pagave, edhe vitin e kaluar kemi pas rritje të pagave, edhe prap nuk do të ndalemi me rritjen e pagave. E kemi pagën minimale për momentin është 300 euro, me të gjithë pagesat, dhe më thonë, ne ja paguajmë edhe taksën në pagë, edhe i paguajmë gjitha tjera, dhe më thonë, paga neto minimale është 300 euro. Plus i ka shujtat aty edhe... Plus shujtat edhe pagesën dhe më thonë, e sigurimeve të gjitha shkojnë prej kompanisë. Nuk shkojnë prej punëtorit edhe taksa në paguat nga kompania. Jemi në hulumtim të situatës dhe do të shojmë që kjo pagë minimale ndoshta vitin që po vjen do të shkojnë në 350 euro. Jemi duke ulëmtuar situatën të ashojmë qëfar do të bëjmë. Ndërsa pagat tjera, të punëtorëve tjerë, varësisht prej punës e tyre që e bëjnë, gradualisht rritën. Dhe më thonë, vit pas viti i shtojmë pagat dhe tani për momentin, paga mesatare në kompani është 460 euro, po flasim për pagën neto, dhe ajo varon nga 300 deri mbi 1.000 euro sa kanë... Varësisht prej punës të dhe prej ekspertizës që ofron normalisht. Apo mendoni që të rrisni numrin e punëtorëve shpejt gjatë këtij viti? Po, mendojmë se do ta rritim dhe... Gjithmonë shpalli konkurs për punëtorë? Jo, nuk shpallim, kemi në pritje diku 300-400 punëtorë. Njerë që kanë aplikuar vetëm, dhe më thonë, për punë, kemi shumë në pritje dhe jemi në problem në madhë si ti klasifikojmë ata që po presin për punë, pasi se të gjithë nuk janë të klasifikuar për punë në industrinë e përpunimit ushqimit, konkretisht në industrinë e mishit. Po janë njerëz të pa profesion të cilët ne duhet t'i marrim punë dhe duhet t'i trajnojmë. Si zakonisht na duhet diku afërsisht 6 muaj ditë, një punëtor të ri kur e marrim në punë për ta familiarizuar me të gjithë punët që duhet t'i bëj aty dhe të punojnë normalisht. Edhe një fjali për kompaninë e pashjen e zëruar me produkte përveç pashtetave, sallamave, mishnave, jeni edhe me supat tash apo? Po, supat është kompania Simotor, e cila i prodhon, është vllai im, domethënë, ja ai prodhon, nuk është kompania ime. Nuk është kompania Meka, po. Po, këtë vit, do më thonë, do të dalim me 2 produkte të reja, do të dalim me një produkte ka emrin mortadella, është produkt italian, po do të bëjmë mortadella të viçit, që nuk ka në treg të Kosovës, është në formë të salamit, mirë po është produkt special dhe ka një çmim pak më të lartë, do të shohim se sa ka treg Kosova dhe sa ka të interesuar për atë produktin. Po si gjallat ju i keni synimet edhe për tregun evropian, po nëse është kvaliteti, nëse është cilësia, nuk është problem. Kur është fjala të tregu evropian, ne ende nuk mund të eksportojmë për shkak se Kosova ende nuk eksporton produkte me prerje shtazore në Evropë. Në moment që Kosovës jepet drita gjelbër për të eksportuar
produkte me prerë dhe shtazore në Europë, ne do të eksportojmë dhe kemi kërkesa jashtëzakonisht shumë të mëdha, dhe atëherë mendojmë se do të kemi një punësim të konsideruar të punëtorëve ndoshta 50 ose edhe 100% më shumë se që kemi. Zoti Piraj, shumë po vjen keq se na mbeten, në fakt e shfrytzuam kohën në maksimum, po na mbeten edhe shumë tema pa i diskutuar në radhë të parë për, si më thonë, besimin e qytetarëve për konsumimin e produkteve vendore, por edhe për ato që po i dëgjojmë çdo ditë edhe në rrjetet sociale, dyshimet që kemi për mishnat, për nuk e di, punëtori të ndryshme në Kosovë, po ju e di që jeni rehat me këtë pjesë, do të vini një ditë në kompani, në fabrika tjetër ju shohim edhe direkt. Jeni shumë të mirë se ardhën të vini në kompani dhe t'ju prezantojmë të gjithë të arriturat edhe ato zërimet që kemi bërë. Direkte se si bëhet e gjithë procesi. Është kënaqësia jonë që mirë presim aty. Shumë faleminderit zoti Piraj që Ishte jeni në studion e programit. faleminderit shumë për ftesën.